për shëndetje zënës të dashër. Mirëse po takohemi akomi prap me mua mësusin Fatmir për të vazhduar me njësine e radhës mësimore nga lënda matematikës e cila është pjestimi numra 3 shifror me një numër 1 shifror. Tipi orës është për sëritje dhe njësia nuk gjendet në librat e juaj. Andaj, ju duhet të keni afer vetës fletoret dhe lapsat e juaj. Detyra e parë thot, njësojmë, 426 pjesë tue për 2. 582 pjestue për 3 dhe 819 pjestue për 9. Vashdojmë me pjestimin e numrave të parë, të cilët janë 426 pjestuë me dhe. Duhet të gjejmë një numër, i cili, kur të shumë në zonë numërin 2, të na jepë numërin 4. Ajë numër pra është numërin 2, sepse 2 e 2 bëjnë 4. Kemi 4 minus 4, e cili është 0. Zero nuk mund të ndajmë në dy pjesë të barabarta. Pra ndaj, zbresim numërin 4 dhe prap duhet të gjejmë një numër i cili kur të shëmëzo numërin 2, na jep numërin 4 dhe ishte numërin 2, sepse 2 e 2 bëjnë 4. 4 minus 4 bëjnë 0. Prap, 0 nuk mund të ndajmë në dy pjesë të barabarta, kështu që zbresim numrin 6. Dhe kemi 6 pjestuve me 2, është numri 3, sepse 3 e rë 2 bëjnë 6. 6 minus 6 është 0. Pra herësi i numrav 426 pjestuve me 2 është 223. Vashdojmë edhe me dëtyrën tjetër, e cila është 582 pjestuve me 3. Kemi 5 pjestuve me 3. Duhet të gjemi një numër i cili, kur të shumëzo numërin 3, të na jep numërin 5, apo një numër të parafërt me numërin 5. Dhaj numër është numëri 1, sepse 1 e 3 bëjnë 3. Kemi 5, minus 3, dhe fitojmë rezultatin D. Numrin D nuk mund të ndajmë në 3 pjesë të barabarta, atër zbresim numrin 8 dhe fitojmë njëzet e 8. Njëzet e 8 pjesëtu me 3 është 9, sepse 9 heretre bëjnë njëzet e 7. Zbresim numre 28 minus 27 dhe fitojmë rezultatin 1. Prap numre 1 nuk mund të ndajmë në tri pjesë të barabarta. Kështu që zbresim numre 2 dhe fitojmë 12. 12 pjestu me 3, besoj që e keni gjetur që është 4, sepse 4 herë 3 bëjnë 12. Dhe kemi 12 pjestu minus 12 bëjnë 0. Pra herë si numra 582 pjestuar me 3 është 194. Detyrën tjetër, ju mbetët të zgjithni në mënyrë individuale. Vajzdoj me detyrat e radhës. Nga prodhimi numrav 80 dhe zbresim hersin e numrav 420 dhe 2. Pra kemi 80 herë 6 minus 420 pjesë me 2. 80 herë 6 bëjnë 480, sepse 8 herë 6, 48, dhe 80 herë 6 bëjnë 480. Minus Gjejmë hersin e numra 420 pjestuar me 2. Kemi 4 pjestuar për 2. Besoj që gjithë ju e keni gjetur që është numri 2. Sepse 2 e 2 dy bëjnë 4. 4 minus 4 është 0. Dhe 0-ën nuk mund të ndajmë në 2 pjesë të barabarta. Kështu që zbresim numrin 2. 2 dhe kemi 2 pjestuar me 2 është 1 një, sepse 1 2 bëjnë 2 2 minus 2 është 0 prapë nuk mund të endajmë në 2 pjesë të barabarta dhe zbresin numrin 0 dhe në këtë rast duhet të shumëzoj numrin 2 me numrin 0 sepse kemi thënë që gjdo numër i cili Shumë zonë në umrin 0, rezultati është 0. 0 minus 0 është 0. Dhe kemi fituar hersin 210. Kemi 480 minus 210 që është 270. Sepse 0 minus 0, 0. 8 minus 1, 7. Dhe 4 minus 2 është 2. Detyra e 2 ju mbetë të gjithë në mënyrë individuali. Njësojmë vlerën e shprejës. Kemi 693 minus hersin e numrave 990 pjestua për 9, 843 plus 360 pjestua me 6, dhe kemi 324 pjestuar me 2 plus 148. Të detyra parë, kemi thënë që veprimi i prodhimit dhe i pjestimit kryet për parambledhës dhe zbritjes. Andaj, nëmënin 693 e shënojmë kurse 990 pjestuar me 9 është 110, pasi që 9 pjestuar me 9 është 1, 99 pjestu me 9 është 11, dhe në këtë rast 990 pjestu me 9 është 110. Zbresim 693 minus 110 dhe kemi fituar rezultatin 583, sepse 3 minus 0 është 3, 9 minus 1 është 8 dhe 6 minus 1 është 5. Detyra tjera ju mbetën të i në mënyrë individuale. Njësojmë dhe bëjmë provën. Kemi 327 pjestuar me 3, 464 pjestuar me 4, dhe 835 pjestuar me 5. Këto detyra fillimisht numra do t'i ndajmë në 5 dhe 10 numrin 327 e ndajmë në 300 plus 27 pjestua me 3. Dhe kemi 300 pjestua me 3 plus 27 pjestua me 3. 300 pjestua me 3 fitojmë hersin 100. Dhe 27 pjestua me 3 besoj që të gjithë e keni gjetur që është 9. 100 plus 9 bëjnë 109. Sepse 109 herë kemi 327. Detyrat tjera ju mbetën të i kryni në mënyrë individuale. Në zënës të dashër, ka që kishim për sot? Dere në orën e arshme,